Lufta për votën e fundit po mban peng përfundimin e procesit të komunës Zharës në Fier. Në përfundim të numërimit në KZZ 19 në Patos, kanë rezultuar 1800 vota për socialistin Arben Semanjaku dhe 1801 vota për kandidatin e Partisë Demokratike Tauland Grëmi. Por socialistët pretendojnë për pavlefshmëri të votës së fundit. Madje deputeti Subashi thot se edhe shumë vota të rregullta të kandidatit të majt janë shpallur të pavlefshme, ndaj kërkohet rinumërim. Ndërsa demokratët shprehen se fitoria u përket atyre, ndaj kundërshtojnë rihapjen e kutive. Nuk është vetëm një vot, por në radhë parë është vendimarrja e kësaj KZZ-e gjatë gjithë ditës sotme, e cila me forcën e kartonit, duke pas shumicën, ka shpallur disa vota të pavlefshme të kandidatit tonë. E kujdot që të ishte ajo fletë, unë thashë kjo fletë, ajo fletë realisht rezultoi që ishte vot pro për kandidatin e Aleancës për Qytetarin. Antarët e KZAZ-s 19 të Patosit kanë shqyrtuar kërkesën e socialistëve, por nuk kanë dalë ende me një vendim. Tre kandidatë të partive të vogla për komunën Lundxërit e Gjirokastrës pretendojnë se u është vjedhur vota gjatë procesit të numërimit. Kandidatët Neim Nebia, Koço Vasili dhe Idajet Hyka, përkatësisht përfaqësues të Partisë Agrare Ambientaliste, Partisë Demokracia Sociale dhe Ballit Kombëtar, i kanë kërkuar KZAZ-s rinumërim të votave për 6 kuti. Tashmë pritet vendimi i KZAZ-s së Gjirokastrës për të hapur ose jo kutitë kontestuara. Sipas KZAZ-s, fitues për komunën Lundxëri është Ilia Kuro, i Aleancës për Qytetarin.